Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të nderuar miq, ju urojmë mirëseardhje në emisionin ton Çfarë na mungon. Jemi në emisionin e tretë dhe jemi futur në cilësi të njeriu duke e njohur në këndvështrimin kuranor. Edhe sot në pahumbur kohë, ju urojmë mirëseardhje hoxhës ton, hoxh mirëseardhet. Mirëse gjej Allahu subhanehu. Amin te hoxh. Në emisionin e dytë, i cili është edhe i fundit për fillimin sot, hoxh u munduam të jap një përshkrim të natyrës njerëzore në Kur'an. Mas i thëmë që filozofë të ndryshëm kanë folur, kanë shkruajtur, dhe nuk kanë arritur dot të nxjerrin atë që vërtet njeriu duhet jetë që ka krijuar Zoti i Madh. Sot kemi ngelur për trajtuar njeriu mes shpirtit dhe materjes. Në këndërshime të ndryshme, kur është bët një loj, më thënë, po themi në lëmsh e shqip, ose një loj paqartësie mes të kuptuarit të drejt të njeriu si materje, duke përdor të njëjtë ligje edhe për shpirtin. Ky lloj, më thënë, në zbatimi këtyre ligjeve, edhe për materinë për shpirtin, a është e drejtë? Bismillahirrahmanirrahim. Allahun e falenderojmë, edhe vetëm për të ndihmën dhe falje kërkojmë. Sa i përket temës që ka të bëjë me njeriu dhe njeriu mes materisë dhe shpirtit, kjo padyshim se kohëve të fundit, respektivisht edhe në shekujt e fundit me zhvillimin e shkencës, dhe me dalë në patë të materjes, kanë ngecur në mas të madhe udhëtimi i shpirtit së bashku me materjen. Dhe njerëzit kanë vendosur ligje të caktuara në bazë të cilave ata e njohin të vërtetë. Dhe padyshim se ajo që e karakterizon sot metodën e teorisë dhe metodën e njohjes tek njerëzit është ajo që mund të eksperimentohet dhe prekët. Në momentin kur diç nuk mund të eksperimentohet, nuk mund të nështrohet rregullat të eksperimentit dhe nuk mund të preket, atë njerëzit preferojnë që ta mohojnë. Prandaj shkenca çdo gjë që nuk preket, çdo gjë që nuk i nështrohet eksperimenteve të caktuara e mohon. Dhe rrëmbëjë kjo e mohon edhe ekzistimin e shpirtit, qase për të nuk ekziston shpirti. Andaj edhe për kufizimin i vdekjes nga ana e medicinës nuk është dalja e shpirtit apo por është një vdekje që pushon funksionimin e organeve vitale tek njeriu. Për shkak se ata këtë shohin. E shohin se ka pushuar zemra dhe këtë e prekin. E shohin se nuk thith më njeriu oksigjen dhe këtë e prekin, andaj mendojnë se kjo është ajo që e ka shkaktuar vdekjen dhe jo dalja e shpirtit. Prandaj kjo ka shkaktuar një problem. Ka shkaktuar një problem serioz tek njerëzit se çdo që nuk shihet tashmë mohohet. Andaj, mohohet shpirti, mohohet gjeneti, mohohet gjehnemi, mohohet, deri sa njerët kanë filluar të mohojnë edhe Allah në zë gjellë. Nuk shihet, atërë qëku është. Nëse nuk e shofim, nëse nuk e shofim, nuk e prejke, nuk e mohojnë. Dhe kjo konflikt që është shkaktu, mes asaj që duket dhe asaj që nuk duket, pa tjetër se ka shkaktu problemin e jetën e njerëzve. Në anën tjetër, shumë nga fetë, po thëmë, që e njohin aspektin spiritual të njerëzit dhe shpirtin e tij, nuk kanë pas mundësi që të dalin nga ky lëmsh. Nuk kanë pas mundësi që ta zgjedhin këtë enigmë që ka shkaktuar një lloj mos pajtimi, një lloj kundërthënie mes materisë dhe shpirtit. Dhe këtu dalën është fuqia e Islamit. Dhe ajo që ne e kërkojmë se njeriu se Islami është i vetmi që mund ta kthen këtë balans tek njeriu. Do thotë që a mund të kemi një argumente shkencore për njohjen e shpirtit, kur, më thënë, të tjerë se kanë bërë dot, dhe si mund të qasemi, më thënë, diçka që është e padukshme, dhe shkenca e mohon, me atë që sot është e dukshme? Jo, në Islam, gjërat që janë të fshehta mbetën të tilla. Gjelen të tilla. Po ngelen, nga se kjo është ligje Allahut Azza wa Jall. Allahu te baraka wa taala, domethënë disa gjëra i ka mundsuar që ti shohim, ti prekim, apo dhe disa gjëra i ka bërë që mos të kemi mundësi të shohim, por ti ndjejmë. Andaj edhe ndjenjat janë pjesë përbërës e jetës tonë pse nuk i prekim, por i ndjejmë ato. Nuk mund të eksperimentohet ndjenja e caktuar. Dhimbja, si eksperimentohet? Apo ti nuk mund të dish dhimbjen time, as nuk e sheh. Prandaj dua të them se ka gjëra që nuk shihen, por Allahu xhallahu ole ka bërë pjesë përbërës e jetës njeriu. Problemi është aty se njerëzit thash, jo që e mohojnë të padukshmën, sa ata dinë se ka diçka që nuk e shohim ekziston, por si të gjejmë gjuhë të përbashkët me atë që e shohim? Prandaj kam përvuar mohimin. Do të Islami e bzidhje. Një bzidhen. Shumë mirë. Atëherë ne futemi, më thënë, në koncepti i on Islam, në lidhje me të padukshme.
Se më thonë ti më the pak parë që ndjenjat diçka më thonë ata e pranojnë. Zgjush më thonë ti pranojnë që kanë ndjenjë edhe pse janë të padukshme. Po. Ne zdum të pjesë, dum pjesën tjetër që ata nuk e besojnë. Si mundet, më thonë në çfarë kundërshtimi shkon Islami thonë të padukshme. Ata do të thonë sot problemi ku qëndron. Për shkak se njerëzit nuk kanë model të përkryet përshtatshëm që mundson udhimin e përbashkët mes materisë dhe shpirtit. Prandaj e kanë braktisur njërin dhe kanë marr tjetrin. Këtë e kanë bërë. Derisa për shembull tek disa të tjerë kanë mbetë dhe ka qenë të kaluarën favorizimi i spiritualës dhe është luftuar materia tërësisht, rëndësisht. Për shkak se edhe ata s'kan pasur mundësi të bashkëtojnë me materien. Apo është e qartë? Kemi pasur një ekstremitet mes. Po gjithmonë ka pasur ekstremizme të tillë. Apo andaj për shembull në shekujt e errët të mesjetës kur kisha kështë e pushtet në saj, aja lufton të gjithdo gjithë shkencore. Pse? Pse favorizon të materin, dhe respektimin nga kjo, do thot e hiezon të spiritualin, që kjo e bënd të të fuqesh me kishën, kjo e bënd të të fuqesh me aspektin fetar në atë ko. Dhe pa mundësia që të bashkjetohet me të dyjat, ka shkaktuar konflikt me shkencë dhe kishës. Dhe nësa njët e revolucionit e njëra që ka ndodhur, apo, dhe është hiezuar tërësisht roli i kishës pasaj, s'ka ish mëresht, që është shkaktuar pasaj një ekstremizm tjetër i ri, duke vënë në pa materializmin e egër, dhe ka vazhduar kështë një riu në materializm vazhdimisht, dirë se ka orë në këtë situatë. Dhe tashmë, materializmi është në ngopur me materializm, por mungese e asoj që është spirituale, tashmë ka shkaktuar depresione, ka shkaktuar domthonë zhgënime, ka humbë lumturin, dhe ka filluar të humbë kuptimi dhe materjes. Për dhe kjo është ta që ne po themi, kjo i mungon njeriut. I mungon njërët një model i përkryet i cili nuk e vën konflikt materin e spiritualen, por bën një lidhe me syre dhe mundësën bashkjetimin, dhe mundësën bashkuthimin e përbashkët drejt qëllimeve që njëri u përto shkruan një në kësoj bote. Andë islami, do të të islami nuk e favorizon njërën dhe i tjetërës, jo, por islami e pranon njëri unë si tërsi, duke mos e ndarë, dhe pranon se njëri u është materje dhe pranon se njëri u është shpirt. Apo dhe këto dyja nuk guxojnë të futen në konflikt. Prandaj ato kanë modele të caktuara islame, të cilat mundsojnë bashkëudhimin. Dhe këto fuqi e islamit, këto islami e rikthen përsëri në skenë njeriu, i cili po mungon, është larguar nga skena për shkak se ka ndjekur njërin nga ty ekstremizmat ose e ka ndjekur materializmin, apo dhe kjo i ka pamundësuar pasaj që ta rluar rolin spiritual që e ka në këtë botë, ose ka preferuar atë që është shpirtnore, duke anashkaluar materialin, dhe kështu gjithashtu ka mbetur mrapa. Dhe në skenën ku kërkohet, i plotësuar dhe i bashkuar nga këtyja, mungon njeriu. Prandaj po themi se islami e rikthen në skenë, përsëri njeriun i cili ka dy anët e veta, ju njërën, por është komplet, e rikthen në skenë me materien, dhe e rikthen në skenë ma që është shpirtnore. A do shumë rëndësishme më thënë që njëri të jetë mes materës së shpirtit, pse është i tillë? Patjetër. Është i tillë atëherë. Edhe vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, domethënë kur dikush tentonte që në emër të asaj që është shpirtënore, ta shkelte materialin interior të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk filinte kështu. Prandaj për shembull, kemi shumë raste. Edhe pse fatkeqësisht akuzohet Islami se e lufton këtë dunjë, materiali nuk e don, nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtet, por Islami nuk lejon që materiali ta mbyt shpirtnorën, sikur që nuk e lën edhe kundër të ndodh. Por të dyjave u hap nga një shtek, që secila të ecë rrugës së vet. Drejt, do të thotë, as e qirkohet. Po normal. Shumë mirë. Atëherë, a mundemi, më thënë, të futemi konkretisht këto dy natyrat, e materës dhe e shpirtit që njeriu. A më njoft më konkret për njeriu? Ai domodin aspekti material i njeriut, është ajo që bashkëm ka të bëjmë me epshin e ushqimit, epshin seksual të tij, epshin do të thotë lloj epshi që i ka njeriu. Gjitha këto ja bëjnë aspektin material të tij, diçka që materializohet, diçka që shihet, diçka që preket. Apo mirë, po për shembull, në këtë materializëm për shembull, po duhet të balancohet me atë që shpirtore, besimin Allahun Azza wa Jall, përmendja e Zotit, namazi, agjerimi, këto e njëra shpirtnore, që e fisnikrojnë shpirtin, po që kanë dikim të materiale. Prandaj, Islami i pranan këto dy aspekte se egzistojnë të njeriu, që të dyjave u përcakton shtek të caktuar që duhet të ndjekin, por nuk e mohon asë një herë faktin se që të dyja kanë dikim, vendim ta të njëra tjetra. Andaj, shpirtnorja
ka ndikim vendimtar tek aja që më normalisht, normalisht se jap kuptim dhe gjithashtu do të thotë e kufizon që mos të vërshon. Se në çështë materiale është e pakurnuar me shpirtnorën vërshon, nuk ka kufi. Atë ne kemi gjithmonë përzierë hoç atëra. Zakonisht më thën kemi folur këtë ciklion i parë rrugët e drejtëllahut përzierë koncepteve. Po, më thën më kujtohet dhe doja më thëmë të bëj, edhe pëse në zume dalje, është temë për shumë shkurt, në njerë bëjmë përzire mes nefësit dhe asaj qëtë shpirtërorës. Më thëmë, ma ka qef nefësit dhe ne, kur vim ke fjallën nefësit, më thëmë, kemi, më thëmë, për qëllim ke masa, ajo shpirti. Po, edhe shpirti është materializu. Fatkecisht, nga materializimi ekstrem, edhe shpirti ka pësu materializim. Më thëmë, pingë që të Po shkak se edhe po shkak se na nuk dim atë çka është shpirtnore realisht. Për shembull, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë "Wujilat qurratu ayni fi s-salah." Muhamedi ka thënë dhe kënaqësia e shpirtit më shbën namaz, nuk ka thënë kafe apo me bukë, qase me bukë dhe me kafe kënaqet diçka tjetër. Nëse shpirti nuk kënaqet me të, do të kalojmë siguri të kushtimet e çë të dyjave. Por dua të them për shembull se djali i Amr ibn Asit, Abdullah ibn Amr ibn As është martuar. Dhe një ditë baba i tij, padyshim se kishte martuar me një vajzë fisnike nga fisi i njohur arabe kështu më radh, dhe shkoi tek shtëpia e tij që shikonte se si po ja ka lënë djalin me nusën e re. Ku shkoi tek shtëpia, po nusën jashtë shtëpisë. Dhe kishte turp i madh për arabët që gruaja të rrin jashtë shtëpisë, ishte turp i madh. Gruaja dilte jashtë shtëpisë dhe qëndron tek dera e saj në mënyrë do të thotë demonstrative për protestuar për diç. Dhe ai kuptoi se bëhet fjalë për një problem. Kur shkoj e pyti, qëfar ka ndodhë? Me ledhi akhrejë e ki, qëfar të ka ndinë nga shtëpia jote? Tha djallet, të pëse qëfar ka bërë djallim? Tha tim ke martu me njëri që nuk ka nëve për grua. Absolutisht, s'ka nëve për muaj. A i për aspektin seksual nuk ka nëve i fara. Tha pëse ku është problemi? Tha pa i të natë në falet. Dhe të rritë në gjyren, kur t'ja fërëmën e ti? Ajo është duke falë, ose duke agjiru, ose duke përmendë Allah në gjellë levala. Prandaj, në ke martu me një që nuk ka nëve për atë që tash ne po e quajmë materiale. Dhe baba i tu shqetsua shumë. Shka, nga se ishte mentalitet i ashabës i kënë nukon regull. I kse edukuar pejgamberi, sasun se ka nevoj, për këtë dhe për atë. Andë e shkaj Amr ibn As dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ju ankua të dërguarit alaihi sallallahu alaihi wasallam për djalin e tij. E thiri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e thiri Abdullahun, të birin e Amrit. Dhe i tha, sa falesh natën? Tha falem tër natën, tha mëzbë kështu. Shekar, tha, më zbog shtu. Pse? Thot, falu një pjesë, e flaj një pjesë. Shekar, do thot, falu një pjesë. Për shpirtin? Po, edhe një pjesë, materia, ka nëve të pushan. A ne pushe e shpirtin. Tha, sa agjiran? Tha, agjiraj gjithë dit. Tha, ja, shumë është kjo. Agjira 3 dit në muaj. Tha, e Rasula, ini le estatë i, unë mëj ma tepër. Tha, agjira të hanë e tajta. Ty herë njaftë. Tha, unë mëj ma tepër. Tha, agjira një dit po, një dit jo ma tepër. Gjys, për spaku, 50-50. Një dit agjira, për shpirtin, një ditë hapër materin. Nga si tha pejgamberi s.a.s. Ti ki obligime, ndaj zotit tënë, por ki obligime ndaj familjës tënë, ndaj vetës tënë. Përndaj fa ati kulle dhi haqin haqa, jepja gjdo pjese atë që e mëritan. Dhe gjithashtu të edhe, të njëtë një kështë e kuptu edhe Buderda, radiallahu ta'ala anu. Dhe kura qëtëri muadhim një gjebeli, dhe u gjykuan të këpëgamberi s.a.s. Muhammedi a.s. gjykaj, me të njëjtën që gjykoj për Abdullah ibn Amr ibn Asin. I tha Abu Derdës, jo te për kështu. Do të ke obligime ndaj Zotit, por ke obligime ndaj gruas tënde. Ke obligime ndaj fëmijëve tu, ke obligime ndaj njerëzve, ndaj kësaj, ndaj saj. Fa'ti kullu dhi haqqin haqqa. Je pe çdo kujt atë që merr tan. Një grup njerëzish erdhën tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që të interesohen për adhurimin e tij, për aspektin shpirtëror të tij. Dhe nuk qëlloj ajnë shtëpi, gruja ti doli dhe u spjegoj se si ishte i dërguari sallallasën me këtë aspekt. Tha ata, si kurse kanë, të smetën, kanë nëmë të ka luha. Si duket, ju duke pak, nuk është sa duhet, sa kam prita, kam prit ma tepër në ka pejgamberi sallallasën. Dhe njeri tha, une, la e të zeuve gjonisa, kur nuk dhe të martohëm, dhe të betëm gjithë mojnë i përkërtuat në dhërëm. Tjetëri tha, une, kur nuk dhe të bëj iftar, dhe agjëroj vazhdimisht. Tjetëri tha, unë dhe falem të natën. Dhe pas kësaj erdi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe u tha se ju keni thonë kështu, ti ke thonë kështu, ti ke thonë kështu. Tha, une do të thot falem dhe flaj, agjiroj dhe ha.
Unë e martohëm, o e të zëvë gjunë njësa, martohëm, thëmë në rëgjë banë sunë në t'i falejse minni. Kush ish mange të traditës time nuk është prej meje. Nuk është prej meje. Ma i shikon një të mrekullushme pejgamberi, sa të në vazhdimësi, e ku i libran të jetë në ashabëve mes materës edhe shpirtorës. Që të jepen të kuptojmë se po për ahiret, duhet punuar shumë për ahiret, duhet të angazhojmë për ahiret, por nuk duhet të harrojmë hisë në këse dunje. Kësë Allahu Xhelleu Ala ne ka kryuar të të mira për neve. Por nuk duhet materialja të pavarsohet. Apo dhe ajo të merë atë sa duhet, atë sa lakman, nga sa tërë vërshën, dhe tërë ka mundësi të destabilizohet. Por shpirtnore është aja që e regulan kufirin e materjes. Por nuk e azgjësën, nuk e eliminan, por e lenë prezent në jetën e kësoj bote. Dhe mendoj se njësët kanë nevoj për një spiritualitet, për një shpirtnore, e cila e këthen dashurin mes njerëzve, e cila e këthen respektin mes njerëzve, e cila e këthen mshirin mes njerëzve. Apo, por që në anën tjetër nuk ka mbyll dyert e shfryzimit të mirë të kësaj bote. Mirë, do të them që hadithi i parë, pse e sollëm thënë tre hadithe, tre raste, rastin e djalit të Amr ibn Asit, i cili është Abdullahi, rastin e Budardas edhe rastin e tre personave që erdhën. A mund të themi me këto tre raste, Hoxh, që nuk kërkohet barazimi mes trupit dhe shpirtit, mes materisë dhe shpirtit, sepse kur, më thën, ky sahabi i nderuar kërkoi të agjironte shumë. Profeti nuk i tha më njëherë një ditë jo një ditë po, por i thot 3 ditë në muaj ose të hënte, kur kërkojnë maksimumin, atë i ka thënë një ditë jo një ditë po. Do të thotë aty bëm një lloj, nëse më lejohet, më thën një lloj barazimi mes trupit dhe shpirtit. A ka mas? Nuk mund të themi se ekziston një lloj barazie, për shemb 50-50%, jo. Jo. Por e rëndësishme është çdo kujt jepet ajo që e meriton. Kjo më rëndësi. Po, kjo rregull. Do të thotë, nuk ka barazi, por ka drejtësi. Nga se nga njëra barazia mund të jetë pa drejtësi. Jo gjithmonë e barabarta është e drejtë. Jo, e barabarta dhe e drejta nuk janë gjithmonë në përputhje. Mund të jetë e drejtë, por e pa barabartë. Dhe mund të jetë e barabartë, por e pa drejtë. Mund ndodh kështu. Dhe ka shembuj të shumë për këtë gjë të përditshme. Andaj Islami nuk e bën të barabartë trajtimin për materinë dhe shpirtin. Të barabartë kuptim një orë kët, një orë kët, me sekonda, jo. Por ja po rregullon me drejtësi. Rregullon me drejtësi. Sa na duhet shpirtnora një tonë, sa na duhet materia. Para që për kushtim të dyës. Dhe njeriu më tepër është. Më tepër është çënje emotive, shoqërore apo se ç'është që i takon natyrës shtazore. Që do natyrës shtazore është ushqim dhe pije, atë të shka nuk din. Apo, edhe pse kanë ata një aspekt emocione, por është i kufizuar. Në esencë, do të thotë prekupimi esenciali i kafshëve është si tani të ushqimi. Andaj kjo është materia. Kjo është materia. Të njëri edhe kjo është e theksuar. Apo, mi po nuk duhet kjo tjetë aja që e udhëheq njëriun. Nuk duhet të jetë kjo ajo që e karakterizon jetën e njeriu. Nuk duhet të jetë kjo. Por duhet të jetë ajo që është aspekti shpirtëror. Po ai i cili e fisnikron, ai i cili e bën njeriu njeri, është aspekti shpirtëror. Por nuk mund të mbijeton aspekti shpirtëror nëse injorohet materializmi. Nga se këto dyja janë në bashkëpunim mes vete, edhe pse padyshim çësia për shpirtin, çësia për shpirtin dhe kujdesi për të. Dhe kujdesi për të është një kujdes që te i kalon aspekti material. Te i kalon aspekti material. Për shkak se për shkak të ushqime, njeriu në qofë se do më 3 herë në ditje hanë, mjaftohet. Nësa shpirt nuk është 3 herë. Shpirt të është do thotë më i pangu për në këdretim, kërkon kujdes më të makë, kërkon ushqim më shumë, po kërkon më ti për kalorin këdretim që të mbetet gjallë. Unë do të vim ke ushqimi hoxha, po do dojmë thënë, ende më thënë me të për diçka tjetër në lidhje me këta. Si është shpirti? Ku shpirti? A dim diçka me shpirtin? Po, si shkencë, me studiu? Unë e përmenda, po të ishte e mundshme që shpirti të futet në laboratore, atëherë do të ishte materie. Nëse preket, studiohet, e kështu me radhë. Mirë, një përkufizim i di hoxh kur ne themi për shkakun që ndjenjat i përshkruaj. Dhe mund të shkruaj, ndjeva këtë gjë. Për shpirtin mund të themi si që është tek, qoftë për shkrim? Po vetë fakti që ti i gjallë është manifestimi i shpirtit. Po. Se njëri mjafton kjo. Është shumë e bukur. Gjallëria është manifestimi i shpirtit. Momentin kur nuk ka shpirt, nuk ka gjallëri. Kjo është ajo kryesore që Allahu xhallahu ka krijuar me të njerin. Atë më të përshkrim un po e mbyll pjesën e parë të emisionit të hoxhës dhe do të kthejmë pjesën e dytë. Të nderuar miq, mjafton
që e gjallë dhe kjo është demonstrimi i shpirtit. Me këtë mbylljem dhe kthehemi në pjesën e dytë më së shpëtuar. Të nderuar miq, mirë se erdhët përsëri në pjesën e dytë e emisionit tonë Çfarë na mungon. Hoxh, ndoshta të shkëputa më njëherë sepse më pëlqeu përgjigje kur them mjafton që gjallëria e njerëzit demonstron mirë shpirtin. A ke diçka tjetër për plotësuar? Unë nuk dua që tema e shpirtit dhe materie të shndruhet në temë të gjatë që ne po e trajtojmë, gjasë nuk është kjo natyra e emisionit tonë, ne po flasim për njerin. Por këto parathoni janë të domosdoshme për të futur në temën tonë. Andaj patjetër se ka nevojë këtë temë të elaborohet edhe më tepër. Nga sa është më vërtet një aspekt i rëndësishëm që duhet njeriu t'i kushton vëmendje dhe rëndësi. Unë dua vetëm të shkëpos nga ajo që thash më herët se Islami e pranon materien dhe e pranon shpirtnorën. Islami e pranon botën e jashtme të dukshme, por e pranon pa dukshme. Dhe ofron dhe unë bëj ofertë të gjithve këto që ta pranojnë këtë ofertë islame. Islami ofron model të përkryer të bashkëjetesës mes të dyjave pa konflikte dhe pa kundërthënie. Që njeriu të shmanget asaj traume të shkaktuar nga sheku i errët të mesjetës apo që kjo i ka shkaktuar tashmë frikë nga feja. Njerëzit kanë panikë se feja duke favorizuar aspektin shpirtëror i ka lënë të prapambetur. I ka lënë pa materin. Dhe ne mund ta favorizojmë materin dhe mund ta zbërthejmë atë dhe mund të përfitojmë nga ajo vetëm në momentin kur ndajmë nga shpirtnora. U themi se përvojat e juaja në këtë drejtim janë krejtësisht gabuara dhe janë tërësisht, domethënë, të adresuara dikun tjetër, por Islami s'ka të bëjë më të fare. Islami ka ofruar model shumë shekullor të udhëheqjes të kësaj bote dhe të zhvillimit të shkencës dhe të asaj që quhet materiale, duke mos e anashkaluar absolutisht as për një milimetër shpirtnorën. Islami dhe teorikisht është shumë i përgatitur për të ofruar këtë modele, por edhe praktikisht udhëheqja e muslimanëve ka çfarë na dhet. Atë nëse ka hoç, muslimanët vetëm kur janë ndarë nga kjo dhe kur kanë marrë provat të tjera kanë vetëm rrapa. Kjo është kako. Kjo është, shika, përderisa kemi bashkë udhëtuar me materin e shpirtnorën, ne kemi qenë udhëhec se kësaj bote. Ata që nuk e kishin materin, por as shpirtnorën nuk mund ta kenë. Nga se çdo favorizim i tepruar i materjes është në llogaritë të materisë së shpirtnorës. Dhe çdo favorizim i tepruar i shpirtnorës është në llogari edhe të shpirtnorës të materjes, nga se këto dyja janë të ekuilibruara. Ekuilibruara. Prandaj, subhanallahu, ka pëlqyer një fjalë e një dietari të madh. Ama më të vërtet është rregull i artë jetësor që nëse e kupton, shumë gjëra të bën të qarta. Është një dietar ka pasur Ibn al-Muqaffa, rahimahullah. Rahmetullah. Ai ka thonë: "Idha ra'aita israfan fa bi janibihi haqqun mudayya." Tot kudo që të shosh teprim, dije se për skaj ti është një drejtë e humbur. Nga se Allahu Gjellera këtë botë e ka ekulibruar. Gjdo ku një takon kjo, kjo i takon. Shetë dikun se dikush është duke e tepruar në veç, dije se teprimi ti është në logaritë të dikuj që është duke i munguar diqka. Atër ku ka teprim hoqë, në skaj të ti ka një hak të munguar? Po, pa tjetër, e pa mund shmashtë. Për shambull, një njëre shë të shfenuar për shambull në pasun e ti jepën, apo? Dije se, ai shërim ka arsi pasoj se dikujt i mungon ajo që kjo shënuan tepën. Edhe në pushtet, në autoritet, çka do qoftë. Kjo është në shoqëri, po edhe vetë në njeriu. Nëse njeriu për shembull i jep shumë më tepër, po un po flas gjithmonë për kufi shariatik fetar, Islami si ka vendosur. Dhe nëse sipas kuptimit Islam, dikush e tepron në atë që shpirtnore, ti më qartë, sipas kuptimit Islam dikush e tepron në atë që shpirtnore. Kjo do të jetë në llogaritë të materisë dhe shpirtnorës. Qase do të skaktohet debalans. Qase Allahu këtu i ka ekuilibruar në të mrekullueshme. Në momentin, për shembull, ti e ke
e ke vendos mbi një mbi diçka që vendos një ku e di një tham një kimik apo një dras të holl që është ekuilibruar. Dhe për mrekulli që ndron, pse? Pse dy antecedente ekuilibruara. Në qoftë se vendos në anë djath, madje edhe një po them një pend të vogël apo të ekuilibruar. Manjera, do të jetë në llogari, kjo do të bie poshtë dhe do të ngjendet. As kjo s'mbetet e drejtë, por as kjo s'mbetet e drejtë. Të dyja që ekuilibrohen. Andaj kështu Islami e trajton këtë çështje. Prandaj nuk duhet friksuar nga obligimet islame se na humb materia. Jo. Ato ndihmon me rujt. Aja ndihmon me rujt materien. Aja ndihmon me ekuilibru materien që mos dëvërshën, nga se ka vërshuar, ka që ekuilibrim të të mërshëm, ka përdorim ekstrem të aso që është materi, ka madhërim ekstrem të materis, sot adhuruat materia, ka adhurim, jemi shëndruar në rob të materis, dhe si të ekuilibrujme tash, nuk themi që braktis në materien, nuk themi, islami nuk thrat në braktis në kësaj bot, absolutisht, por thrat që të ekuilibrujt aspekti material me inkuadrimin ati shpirt në jetën tonë përdeshme. Dhe nëse është se këtë e bëjmë, atër ne e kemi edhe materin, edhe shpirtnorën, të dyja të kemi. Prandaj, kur Islami na thot, falo, ti që i pasrë, mos ke frikë se namazi ta unë pasurin. Absolutisht, namazi ta ruan pasurin dhe të ndihman që në mënyrë më të mirë dhe më të ekuilibrua ta përdarësh. Dhe çdo që tjetër që ka të bëjmë me këtë botë. Edhe ata për shkakun që friksohen se thon për shkakun kanë dëshirë që t'i japin një farloj e përsia e epshit seksual që sot është i përhapur fatkeqësisht apo dhe kanë frikë se nëse bëhem musliman, kthehem xhami, humb kjo, i them nuk humb, po rregullohet. Dhe nga shuzimi 70 i epshit ti kthehesh në shuzim të ti njerëzor, asgjë më tepër. Namazi nuk e ndron martesën. Absolutisht, por e favorizon atë. Agjerimi nuk e humb martesën, por përkundërzi e favorizon atë, por të mundson që këtë ta bësh në mënyrë njerëzore. Andaj rregullat islame, dispozitat fetare të shëriatit islam, që kanë bëjmë atë që është shpirtnore, absolutisht nuk e rrezikojnë, as nuk e cënojnë materialin. Vetëm e ekuilibrojnë atë, i japin kuptim asaj dhe na mundsojnë ta shfrytëzojmë ashtu sikur është më së miri. Dhe kjo është e veçanta e kësaj feje. Në rregull. Teorikisht, më thënë mendesë shoh. A nuk ishte më interesante ilustrimi praktikisht, do të thotë, si mund ta ushqejmë trupin, si mund ta ushqejmë shpirtin? Epse për trupin ndoshta e kemi më të lehtë. Më pëlqen kafe, marr kafen e pi. Do të më punoj e nxjerr lekët, flasim kë halalli. Kjo më na qartëson vërtet ku është ekuilibri i saktë duke përdorur ushqimet që ka nevojë edhe trupi dhe shpirti. Allahu xhala xhelali është furnizuesi, ai është Razzak. Ai është furnizon krijesat e tij me atë që kanë nevojë. Dhe Allahu te bareka ve teala ka zbrit dy lloje ushqimesh. Ushqime që i quajnë Allahu tayyibat, që ka Allahu xhala që ka thotë kulu minat tajibati u amelu saliha. Se ka lidh me së dyjeve, kulu minat tajibati u amelu saliha. Hani nga frytit e mira dhe bëni pun të mira. Kjo e para është për materjen, dhe e dyta është për shpirtnorën. Pun të mira, për shambull, në qovë se ti e përdhel kokën e jetimit, dhe këtë nuk e bën për fotografi, nuk e bën këtë për autoritet, thjesht e bën për hirtë Allahot, për hirtë besime që e kinte, ja përdhel kokën. A ndihesh i ngopur emocionalisht me një lumturi që s'e ke pasur më herët? Po. Patjetër. Ama kjo s'ka shkuar në lukt. Kjo nuk mund të materializohet, kjo nuk është sendviç që ti e han. Nuk është e tillë. Ti e vren praktikisht se po ushqesh. Është vërtet. Momentin kur ti për shembull njeriu, për shembull, dikush për njerëz, po them kështu kushtimisht, i keq të tën prindet i Zot në rrugë. Si të keq me ta? Ai mund të shtirë të jashtë se është mirë, por ai e din për zbrastin e brashme që e ka, që i e ka shkaktuar, ajo sillje e keqe me prindet e tij. Patjetër. Nga se sikurse Ibn Qayyim rahimullah thot, në brendin e njeriu, në zemrën e njeriu, në aspektin e shpirtit të tij, është një zbrastir. Nuk mund ta mbush asgjë përveç besimit në Allah dhe përmendjes. E pamundshme është. Nuk mbush të amaz zgjollën e ruan. Në brendinë e njeriu është një plag që kullon vazhdimisht, shkakton dhimbje. Nuk e shëron asgjë përveç përmendjes Allahu xhala xhelalu.
E pa mundshme, nuk ka asgjë, nuk ka mehlem të botës që mund të shonë asgjë, përvec se kur Allah përmendet. Nga shë si ka Allah që ka dhët, ela bi dhikri lahi, të të me inu në kulub. Me përmendin e Allah të qetsohen zemrat. Qetsohen zemrat. Andaj këtë qetsim të branshëm shpirtnor, këtë mbushje shpirtnore, po edhe në qofë se i konsumon të gjitha ushqimet e botës, vëllaj, vetëm barku të fryet dhe lukëti të fryet, ndërso nuk ushqiet e pjesë absolutisht, nga se nuk është rruga tje në atë anë, absolutisht. Prandaj, duhet kërkojmë ushqimin e gjithë njërës, edhe aso që është materiale, edhe aso që është shpirtnore. Dhe në këtë mënyrë, mund të ndim ngopje. Para mënda për shumë njërë kur nuk është i ngopur. A shkaktot nervozitet? Më njëherë është nervoz, është i ngarkuar, nuk ka më durim mjaftueshëm me të ndëgju. Për sa arsye nga se është i uritur. E po, kjo uri është e njëjtë. Si uri materiale, kur s'ka, edhe uria shpirtënore ka bërë që njerëzit tashmë e kanë humbur ndërimin e identitetit. Janë më nervoz, janë më shqetësuar, ju pengon çdo gjë. Pse? Nga se ka diçka e brendshme që po kërkon ushqim e nuk po ja jap. Edhe nuk po gjen dot. Patjetër, po. Zot na rujtë. Atëre a mund të themi që edhe këtë ushqim mund të kërkojmë vetë, si kërkojmë ushqimin e trupit dhe ushqimin e shpirtit? Allahu xhallahu ala ka dërguar pejgamber që njerëzit tua ofrojnë këtë ushqim. S'mund të kërkojmë vetë. Jo. Kushto që unë absolutisht pas mënyrës time? Jo, nuk mundet. Nuk mundet, nga se Allahu xhallahu ala te ai mësimi i parë, po kthehemi. Wa 'allama Adam al-asma' kullaha. Allahu ja ka mësua dhemi të gjitha emrat. Ja ka mësua edhe ato që kanë dhemi aspektin material dhe madhë që kanë dhemi shpirtnor. Por me kështë shpirtnor njëri ka harrua, nuk kujtohet. Ka tërgu Allahu pejgamber që ta kujton. Që ta kujton. Prandaj, nuk është kjo, nuk duhet kjo të shndërë një kërkim eksperimental. Jo. Për shembull, unë mund të, që të marë disa, për shembull, domate, disa karota, disa kuedi qëfarë tjera, perime, edhe përzi, dhe një salat. Eksperiment bëj edhe ushqim me ta. Kjo nuk mund të bëhet kështu në aspektin shpirtëror. Është më e rregulluar se këto. Prandaj rruga për ta marrë ushqimin shpirtëror është nga ana e pejgamberit Allahut azza xal. Të dërguarit Allahut kanë dhënë me këtë ushqim shpirtëror. Ata na tregojnë se çka e ushqen shpirtin, ata na tregojnë se çfarë nuk e ushqen, madje ka disa ushqime shpirtënore që e dëmtojnë shpirtin. Nuk janë për shpirtin ato. E kanë dëmtuar shpirtin. Pra e duhet kemi kujdes, se mos po përdorim ushqim shpirtënor që e dëmton shpirtin, më tepër se që i bën dobi ati. Andaj, rruga e ushqimit shpirtënor dhe gjithashtu rruga e shërimit shpirtënor, nëse ai ka psu smundje, është nga ona pejgamberve. Ata janë mjekët e shpirtëve. Pejgamberet janë mjekët e shpirtëve të zemrave. Dhe ata janë që me vete kanë ushqimin e shpirtit. Gjdo tendens për të ushqyër nga duart e ndokujt, pas nga duart e pejgamberve, na dëmton, nuk na bën dobi. Gjdo tendens për të shëruar shpirtresht dhe brendin të shërojmë në duart e ndokujt tjetër, që nuk kalon nga duart e pejgamberve, do të na shkaktojnë më te për smundje se sa shërim. Dhe njëri u vazhdimisht është duke pretuar këtë. Sot ka, me dëvërtit, shumë levizje botnore, ka shumë thirje për kurime shpirtnore, por nuk kalojnë nga bankat e pejgamberve dhe i ka sjellu njëri u të fatkecisht më te për smundje, më te për ngarkesa. Ata mendojnë se për shërojnë shpirtnisht, por fatkecisht jetë duke ngarkuar edhe më te për dhe jetë duke i sillur vetë syre edhe më te për smundje Allah në ruajt. Amin, hoqë. Edhe pse ndoshta është pak e tepër, por si do të them një detaj që më pëlqen pak më parë, duke thënë se edhe një detaj të ushqimit shpirtëror, fërkimin e kokës njeriu e hetimit. Nëse nuk janë fetar, sot organizata të ndryshme, njerëz të ndryshëm i japin dhe shkruajnë fërkimin e kokës hetimit. A është ushqim shpirtëror për ta? Mund të jetë pjesërisht. Por ai që jap kuptimin real këtij ushqimi shpirtëror është kur bëhet në emër të besimit në Allahun Azhjan. Vetëm atëherë. Do të them është një ushqim si punati kur është smurë dhe nuk e shijon. E ha si ushqim, por nuk e shijon. Ko, po. Nëse bëjmë një lloj krahasimi të tillë. Po, patjetër. Nga se un po përmendëm më herët. Për shembull, lezoja para disa kohë për zhvillimin e psikologjisë. Psikologjia ka zhvilluar kështu dhe kështu. Dhe shumica e studiuesve që e kanë studiuar tash psikologjinë bashkore janë pajtimi se kemi të bëjmë me një psikologji materialiste, jo shpirtërore. Parano, psikologjia që psika njeriu, që është e brendshme, nuk duket, edhe ajo është materializuar. Edhe ajo është materializuar.
Apo, andaj edhe aja që e cika merët, edhe aja që është shpirtnore, fërkimi i kokës për shambull, edhe aja më të përbët në aspektin material, sëto që bëhet në aspektin shpirtnor, për ta ushqyer shpirtin. Nga se në qovë se bëhet për ta ushqyer shpirtin, atër domës do duhet të bëhet në emër të besimit në Allah Gjellë Vala. Në emër, si kurse cika, nga anë e pejgamberve. Nga anë e pejgamberve bëhet kjo. Mund të përgdelesh nga dhimshmëria, por jo nga ushqimi shpirtnor. Ushqimi shpirtnor është atër kur bëhet për shkak se na ka mësu Allahu dhe pejgamberi s.a.s. Atër zemra kdoqet. Nga se i është qelë dera që të futet në të ushqimi. Prandaj zemra pranon ushqim dhe shpirti pranon ushqim të brendshëm, atër kur troket në emër të besimit në Allah Gjallahu Ala. Kur troket në emër të mësimeve të pejgamberve të Zotit Gjallahu Ala, e që për ne vlenë mësimet e Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam. Sallallahu aleyhi wa sallam. Miro, besoj se është te përmjeftushme, besoj paktën për një përshkrim të natyrës njerëzore. E përmenda, do në ndërrua dhe ma jërë tashë, do në nuk është tema jonë kjo, me siguri, jam i bindur se kemi lënë shumë gjëra mangu pa përmendur, po s'paku si një prezantim se si Islami e trajton çështën e materisë së shpirtit. Tash, si një lidhje mes vete që njëra ndikon në tjetrën dhe formon modele dhe po domethënë ofron model të përkryera për bashkëudhëtim e jo për ndarje. E vërtetë do kjo është hyrja jonë për të sjellë të njeriu dhe cilësitë e tij, por duke bërë të hyrje për të futur në cilësitë reale që kërkohet nga Zoti për njeriu. Ky është njëu që na mungon. Mirojun të dojë të zidhja fjallë, si për herë, por do të mjefton të fjallë e profetit Muhammed Sazem, ku ka thënë, jepi çdo kujt, që ka të drejt drejtën e ti. Me të trupit, e që mëriton, trupit e shpirtit. Allah është përbënës. Amen të hoqë, Allah në raftë. Në rëmish, edhe sot shkëputemi nga tema jonë, duke mbyllur emisionin dhe është emisioni i tretë, çfarë na mungon, duke kujtuar për të kuar në emisionin e radhës, do të vazhdojmë me cilësit për të sjell, për të kompletuar të njëri që na mungon. E mbyllim hadithin e profetit Muhammed Sazem, jepi çdo kujt atë që mëriton. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.